Flasim tani për një tem tjetër të rëndësishme. Kras vendimit të sotëm të qeveris për masat e veçanta anti-Covid-19, Ministri Shëndetsis Armen Zemaj ka marrë vendim të veçan edhe për 7 komunat Kosovës si Prishtina, Fushkosova, Gjilani, Obiliqi, Gjakova, Podujeva dhe Shtimja. Kronika në Sjell Holsi. 12 persona kanë humbur jetën gjatë 24 orve të fundit nga virusi korona, ndërsa nga 1827 testime kanë rezultuar pozitivë 728 raste. Kjo është shifra më e madhe të prekurve nga koronavirus brenda një ditë në vendin tonë. Pas shifrave rekordet të shënuar së fundmi, qeveria e Kosovës ka miratuar vendimin për masat e reja për mbrojtjën nga pandemia. Kështu, nga të premë të në ora njëzet e diri të hënë në ora 5 të mëngjesit, mbyllën të gjitha subjektet afariste dhe bizneset, qendra trektare e rekreative, restorantet dhe kafenet, përveç furrave të bukes, barnatoreve, marketeve të vogla e pompave të derivateve. Për të ushtruar aktivitetin e tyre, lejohen edhe institucionet shëndetsore publike dhe private për nevoja mjekësore, prodhim, furnizim dhe shqitet e madrave esenciale dhe operatorët ekonomike transporti i lir i madrave për të siguruar funksionimin e zingjirit të furnizimit. E në anën tjetër, Ministria e Shëndetsis ka ndërmarë edhe masat të veçanta për 7 komuna. Kështu, ndalohen hyrje daljet e qytetarve dhe automjeteve private pri orës 20 të datës 6 diri në orëm 5 të datës 9 në komunën e Prishtinës, Fushkosovës, Gjilanit, Obiliqit, Gjakovës, Podujevës dhe Shtimas. Gjatë kësa i kohe, u lejohen hyrje daljet në këto komuna vetëm personelit shëndetsor e të siguris dhe qytetarve për nevoja mjekësore, prodhim, furnizim dhe shqytet të maldrave esenciale, transporti i lirë i madrave dhe shërbimeve, kompanitë në dërtimore dhe operatorët që kryen punë publike. Ndërko Ministria e Arsimit ka njoftuar se aktualisht 30 institucione arsimore janë duke organizuar mësimi në skenarin C, pra mësim online, ku 12 prej tyre janë në komunën e Prishtinës.